janë bërë ndryshime, një pjesë janë qarkullim, pra janë qarkullim, drejtuesit e qarqeve nga një qark në një qark tjetër, dhe kjo gjithmonë ka një logjikë, sepse gjithmonë ndryshimi sjell një lloj energjie tjetër, sepse do ndërtohen ca raporte të reja, secili ka profilin e vet, stilin e vet, qasjen e vet në raport me procesin e fushatës edhe me drejtimin e strukturave të partisë. Edhe motivonin. Në anë tjetër kemi edhe figura të reja, pra ndryshime që kanë bëjnë me përbërjen e gjithë ekipit të drejtuesve politik. Kështu që unë mendoj kemi risi, por edhe ndryshime cilat janë ndryshime realiste dhe me këmbë në tokë. Pra nuk janë ndryshime për ndryshim. Janë të gjitha të kalkuluara, të mirë menduara, në raport me këtë rienergjizimin që ne përfunduam si proces organizativ, tani do të jetë dhe një proces elektoral. Pra, megjithëse ka filluar një aktivitet në Partinë Socialiste dhe do duhet ta ndjekim. Do flasë zoti Rama në lidhje edhe me nismën deputeti që duam dhe që është mbledhja e parë edhe e kryesisë së re. I marri me radhë, sidomos çështja që ka patur ndryshime. Shkojmë në Vlorë, të bën sens zoti Bledi Çuçi atje? Ka ndryruar shumë çështje, por ka pasur çështje të vogla. Perati, Gjirokastra, por Vlora mos është. Apo do është një strategji që do ketë edhe dikë tjetër pra për ta ndryshuar? Unë mendoj këtë njërë, që zoti Rama kryetari ka menduar mirë për fushatën. Dhe po ta shikosh, janë dy drejtime ndryshimesh. Njëri ndryshimesh në parlament, pra ndryshon grupi parlamentar, ndryshon ministri që merret me parlamentin, dhe nga ana tjetër kemi ndryshimet në parti. Çfarë quaj ndryshim në parti, përveç këtij ekipi që thamë. Fakti që sekretarin e përgjithshëm e lë të lirë pa një qark, do të thotë që i jep më shumë atij hapësirë, mundësi që të merret me të gjithë partinë në planin organizativ dhe politik. Dhe unë mendoj që kjo është një zgjedhje shumë e mirë. Ka qenë një meragu im edhe vitet shkuara që thoshe gjithmonë sekretari i përgjithshëm ose kur kishim një sekretar organizativ më të fortë, duhet ishte i çliruar nga detyrat të tjera. Sepse partia do punë, ka nevojë për drejtim të përditshëm ekzekutiv. Nuk ka nevojë vetëm për një drejtim politik, platformash, fjalimesh edhe inspirimesh, po ka nevojë për drejtim të përditshëm. Kështu që mendoj se është një zgjedhje shumë e mirë. Zoti Çuçi mendoj është zgjedhur si një figurë shumë e moderuar në një qark siç është Vlora, që është qark socialist, por që ka një nervë politik që ka nevojë për një, po themi, injeksion qetësues. Mirë, po Fieri qeni edhe ju, Fieri, Zoti Balluku. Që tani mendoj këtë që Zoti Balla është zgjedhur për të punuar me emigracionin. Me një, le ta quajmë qark, po që nuk është qark, me një fash shumë të rëndësishme elektorale që është vota e emigrantëve. Janë emigrantët, kështu që ai e ka patur një përvojë në këtë drejtim. Dhe mendoj që zgjedhja kryesore kjo ka qenë, pra për ta vendosur zotin Balla në këtë detyrë që është shumë e rëndësishme në mënyrë specifike për këto zgjedhje, sepse është herë e parë që votojnë emigrantët edhe nga jashtë. Dhe duke patur parasysh pastaj që Fieri është një qark shumë i rëndësishëm, është zemra, quhet kryeqyteti i socialistëve etj etj, sigurisht është zgjedhur zonja Balluku, e cila domethënë po ta shikosh në gjithë këto vitet e fundit, ka një trajektore ngjitse në vlerën politike, në rolin që luan edhe si qeverisë, pra jo thjesht një zëvendës kryeministre, por si një edhe ministre që ka sektor shumë të rëndësishëm në drejtim, nga më të rëndësishmit, dhe duhet të theksoj dhe performancën e saj në parlament, me natyrë të qetë, po themi me një qartësi të jashtëzakonshme në debatet parlamentare, në përgjigjet ndaj, po themi, kundërshtarëve, debateve të opozitës etj etj. Kështu që Fieri natyrisht e meritonte një statur të tillë politike për ta Vjen me ndryshime përsëri, shkojmë në Elbasan, zoti Mazniku, nga kryeqytetari.